Kanali I ujërave të larta që përshkon gjithë zonën e spitalit dhe ka qenë projektuar për të tërhequr gjithë ujërat e kodrave të sipërme të kësaj pjese të qytetit, prej vitesh është kthyer në një burim shqetësimesh për banorët e lagjes numër 15. Kur ka shira, duke qenë se është I bllokuar nga mbetjet, nuk I dërgon ujërat në det, sikur ka pasur destinacionin fillestar, por ato mbeten në zonë. Ndërkohë, gjatë ditëve normale ujërat nuk lëvizin pasi në zona të ndryshme kanali është I bllokuar, veçanërisht në ato të varrezave. Duke shërbyer si ujë mbledhës ku pjesa kryesore janë ujërat e zeza. Banorët I shqetëson era e rëndë të mbetjeve që dekompozohen në të dhe kërkojnë që të ndërhyhet në të gjithë gjatësinë e tij. Kemi me vite që ne shtëpijet tona kanë marrë punë. Dasë I rregullojmë, dasë mos e rregullojmë, në erë ne kemi pislikut. Kallama pa pre. Ka ca shtëpije që kanë pas fotu ujërat e zeza mrena. Ata kanë me të pa mrena aty. Kjo pjesë janë të bën pa. Këta thonë këtë pjesë nuk bëhet, ne nuk e dimë të se si zë bëhet. Jemi shumë keq. Me raj ujë I rrinë pa aty. I kemi bë vetë kanalizimet. Kemi shti lekë të gjitha për kanalizimet. I kemi bë. Një shi me ra, ne përmbytja këtu komplet. Televizioni Adrianet e ka trajtuar gjërësisht problematikën e kanalit të ujërave të larta, e cila bëhet më ndjeshme gjatë kësaj periudhe, si pasojë e rreshjeve, por Bashkia e Durrësit duket se nuk ka fonde për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare gjendjes kritike që prej vitesh shoqëron banorët e zonës.